ndodhi ditën e djeshme në parlament? Ishte e përgatitur ajo që ndodhi nga ana juaj apo për shkak të vendimeve që mori majoranca parlamenti erdhi si pasojë e tyre? Zhvillimet e ditës djeshme ishin një reagim i grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe gjithë opozitës në lidhje me dhunimin permanent të drejtave kushtetuese tonave që ju bën dhe ju ka bërë parlamentit dhe kjo qeveri. Ju jeni dëshmitar dhe opinioni publik është dëshmitar i shkeleve të pareshtura të kushtetutës, të ligjeve në fuqi dhe sigurisht pastaj të rregullores kuvendit nga ana e majorancës dhe e kryetares së parlamentit. Kemi dërguar 6 kërkesa për komisionin hetimore. Të gjitha janë ngrisur dhe asnjëra prej tyre nuk është miratuar. Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë e sankcionon qartë që në momentin që 1/4 e firmave të deputetëve mblidhen automatikisht, e cilëson kushtetuta automatikisht, komisioni hetimor miratohet. Pra, ne kemi zbatuar këtë detyrim kushtetues dhe për 6 pika, për 6 kërkesa, absolutisht jo. E keni parë ju se ndodhim në përballë një situate të pa precedent në historinë e demokracisë. Aty majoranca kërkon të na emëroj kryetarin e opozitës. Aty majoranca emëroi seancën e kaluar dhe ky ishte kulmimi i dhunës dhe arrogancës ndaj nesh, sepse na emëroi bashkëkryetarin e Komisionit Reformës Zgjedhore. Pra, Damianin e kanë dhe një Damian tjetër të tyre ne caktuan ne, ndërkohë që grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe opozita kishin paraqitur një ekip tjetër në bazë të rregullores kuvendit dhe të kodit zgjedhor, i cili do të ishte përfaqësia e Partisë Demokratike dhe e opozitës në Komisionin e Reformës Zgjedhore.